vajzën. Kur çosh? Do vajtën Tiranë miku im se na ka vajtur në trut vogël. Po çe o çarketi? Po i kam parë gjithë videot e pon hubit o bur, po i shoh për së dyti. Duhet një femër, duhet o një femër, duhet o bur. E po e çysh dia bësh? Po do ikë on Tiranë nesër në 4 të mëngjesit, pa 10 qend u nisem për Tiranë, kush do të vijësh me prit. Po e di ti sa lek do Tiranë o çysh? Po ka punuar bletet miku im, do të shkrij lekët e mjaltit. Do vi un. Do vish ti? Ta gëzuar. Po çdo lini kohën e nami Tiranë do dalin lajm me këta ore. Po po po. Ti ri shiko lajmet. Se ça do lëm ne aty. Po ne ajo. Po ne ajo. Aty do din. Ja gëzuar. Pupu plot me femra, ore. Të keshë në blokë, da. E, si si vjetë në blokë? Kape qik si vjetë në blokë? Hi, sos vërtet! Po, gjitha të jarë gjështë. Po, këtë vit kam punuar bletët, po të themë. Të gjitha të... Të gjitha? Hajde, futemi ati, hajde. Siga lutë. Kur shkoni qëna? Do pim kafe, ore. Jo mërë kemë para, do pim frape nga ato të mirat shumë. Do pim frape, Red Bull. Nuk lejohet. Si mo nuk lejohet, kush jetë i një? Le. Kush jetë i që lejon? Le mërë se dhjumë. Qakaj. Po e di unë kakaj, e di. Po ku e ka? Po në shek shumë e roba pune si shatar. Ne, këto ne s'na fut brënda. Qa thua? Hajde, vishemi si këta tiranas, dhja të regojmë një ati. Hajde pra. Ue, sa me fatë, 50% ullje toni, e? Po normale? Ure, ku sa pëshin kemë blerë? Po 50 atë, pa t'ja fatë. 50, ku jam p***at, hajde shpejti që. Ure, po pëse s'na lë tani edha? Duhet jeni të qoqërum që. Po të qoqëruar jemi, o bashkë jemi. Duhet keni femra, o shoku, femra. A, me femra, e për femra kemi ardhur këtu, se t'ish ashtu, ku t'i gjenë femrat në tani? Le, se di unë ku t'i gjenë femrat, hajde me mua. Jak zuar? Na i hapë qik lajme do bilo. Një tjetër aktivitet masajës që ushtron të prostitucion u zbulua nga uniformat blu. Në flagrancja ka për ty Rumune dhe ty Malakastrion. Këtim ka planë dhe të kërë.